Kjo është unë ka shënuar disa aksidente në qytetet të ndryshme të vendit, fatmirësisht pa viktima, por vetëm e të plagosur. Në superstradën Laç-Lezhë, një kamion i tonazhit të rëndë është përplasur me një vetur, ku përpasoi ka mbetur i lënduar drejtuesi i mjetit, i cili më pas është dërguar për në spitalin e Lezhës. Nga përplasja e fortë, dy makinat kanë dalë nga rruga, ndërkohë është dashur ndërhyrja e zjarfikseve për të nxjerrë shoferin e plagosur nga vetura. Ende nuk dihen shkaqet e këtij aksidenti. Ndërkohë, një tjetër ngjarje rrugore u shënua në fshatin Savër të Lushnjës. Një makinë ka dalë nga rruga dhe është përplasur me shtyllën elektrike. Përpasoi shoferi është lënduar dhe është dërguar në spitalin e Lushnjës për ndihmën e shpejtë. Shkak dyshohet se është bërë për gjumja e drejtuesit të mjetit. Edhe në Pogradec, tre makina janë përplasur me njëra tjetrën. Ngricat në rrugë dhe shpejtësia duket se kanë qenë shkaku që mjetet u përplasen me njëra tjetrën. Fatmirësisht, nga goditjet ka patur vetëm dëme materiale.